Shfaqet sërish mish i prishur në Kosovë. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se ka arrestuar 3 persona në ndyshimin për prodhimin dhe vënjen në qarkullim të artikujve të dëmshëm ushqimor. Rasti ka ndodhur ditën e djeshme në Pej. Sipas policisë, tek të dyshuarit është gjetur mish i dyshin për konsum. Inspektori ka konstatuar dhe azgjisuar mishin i cili ishte i dëmshëm për konsum njerëzor. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë dërguar në polici, thuhet në njoftimin e policisë.